qysh me spjegu këto. Para mënyrë është kështu matematikisht me spjegu, janë fakte të cilat mundën më pa, sa është GDP-a, se janë pare që janë të rujt, ose janë kursy ma shumë për qëtëtarve, numëri i bizneseve të hapëra, numëri papunësis, e të tjera, të tjera, dhe teknikisht nëse e bunja një analizë të krejt këtyne proceseve, është më mirë se vitin e kalumë, këto është pak të kimi edhe dalja pri pandemisë. Qka më mirë, që të klasim, thatë në këto, shifra, po, në këto, po në cilat, shifra. Jemi më mirë, qka është më mirë, se sa që ka qenë? Po, këto e në shifra që kanë dalë prej doganës, prej kryeministrisë, prej ATK-së, prej ARBK-së, në shumicin e këtyne gjane, jemi pak më mirë, nëse e marim si komplet, si numra ose si statistikë, se si kime qenë vitin e kalumë, po kjo është gjaj zakonshme në përbot, jo vetëm Kosovë. Zakonisht, bota shkanë të përparu edhe teknikisht kure krasën një diçka të mirë, nuk dush me krasu vetë ma jema mirë me vitin e kalumë, po dush me krasu edhe me gjana tjera jashtësojnë. E para është me krasu me ku kemi mujtë me qenë, e dyta me krasu me ku jenë fqinje tonë, që me kemi rasë një Shqipërisë që ka pas një përparim matë madhë në shumë gjana se tjera. Edhe matematikisht dhe më thonë nuk është bashkë e sakt nëse temi se jemi ma mirë, sepse varsisht me qka e krasën. Mos të harojmë, inflacioni pra ka bërë që edhe të ketë më shumë taksa që paguen, pra të vëshëja ka qenë me madhe, numerikisht pastaj me para që janë paguar, dhe kjo mund qaj edhe në rritje me të madhe të bugjetit, se mbledhen, ose doganat kam paguar më shumë, se në përcindje pastaj ka dalë se kam paguar me tepër euro. E vërdet, edhe këta numra janë shumë pa qartë nëse i thu vetëm kështësi numra. Përshem, nëse flasim për dogana, që është një farë kënarie, dogana për mbledhje të madhe të ndoganave, një sasi e madha asajna është pi derivateve, pi aksizës që merët, sepse aty është një sasi shumë e madhe eurove që qarkullon edhe, teknikisht aja nuk është një farë merite e madhe e doganave. Oke, ata e bojnë mundësojnë qatë mbledhje, pa ajo është bizneset të cilat e qarkullojnë, kanë kriju infrastruktur të mirë edhe këtë jo restoranet për cilë, se slatë për i bujnë, edhe qmimet i kemi ndërmat lira të derivateve në rajon. Po është edhe pjesa e dytë, e cila nuk është e matëshme me numra, po është e matëshme me anketat të ndryshme, me intervjistat të ndryshme me qytetarët, edhe që e tregon knaqëshmërin, ose pritit të qytetarëve, ose sajnë ata, në anglishtojnë sajnë të happy me jetën që e kanë, edhe këtu jënë disa stagnime nësi shumë në anketat e fundi që dalja e trive prej Kosovës, edhe këto, interesant, nuk po bashkëshuar me një atjetërën, sot që numrat mundemi me thonë që kanë qenë pak matë mirë se vitin e kaljumë, qytetarët nuk po e shofin në këtë mënyrë, edhe ishte një deklarate e zëvendës kryeministit që qytetarët kanë kursime matë maja, edhe që bizneset kanë qef më anku, po ajo nuk është, menoj, temë që është dashë më diskutu prej qeverisë, është dashë më diskutu që ka mundi me bo ma shumë edhe ku mundi me qenë në tarmën, edhe së të mos me u krasu me shtetet fëqinje, nëse jo me Danimarkën, me Suedin, pa tjetër me shtetet fëqinje ku foreign direct investimet e huja e në shumë atë nalta. A jemi, a mund të krasuemi me shtetet fëqinje, pra ku është Kosova në raport të dhe me ta, me investimet e huja? Me investimet e huja jemi shumë rapa, jemi vendi me mas pakti investimet e huja, jemi vendi me mas pakti start-upet të hapëna në vitin e fundit në raport në krasim e shtetet e huja. Këto, saj përket të mdojnë edhe industrisë tem, për industrisë tjetër, edhe pse teknikisht në aspektet e taksa i kemi fantastike kushtet për huapin e bizneseve dhe për investimet huja, po diçka nuk është rejtë. Kështë ndruar asë gjëtë të pjesa, taksave, pra janë kështu kash më shumë së vjetë. Kanë qenë që shumë vite, dhe më thonë, nuk ka taks në dividend, taksat i kemi shumë të ullëta në 10% të atimi fitim, të atimin e përshkallëzumë, po prapë shumë i ullët në të ardhëna, edhe me gjitha ta investimet huja janë ma të ullëtat në rajon, edhe kjo tregën që është një problemi i madhë. Ide, ose, si me thonë, qeveria mund me përdorë situatën politike, mos pranimin nga OKB-ja si arsuetim, po me zato kjo ka qenë edhe ma heret, dhe mendoj që nuk ka ndiku ma heret. Pandemija ka qenë ndikim, po në mendoj edhe problemet politike në viri kanë qenë, ndoshta dikimi maj masë, që është të edhëmtu këtë pjesë. Zoti Kajtazi, perspektiva ju,